Doktor, a janë aritmi të rrezikshme dhe çfarë trajtimi modern po marrin tash aritmit? Po, aritmit si nocion, tham janë jashtëzakonisht shpesha, secili madje nuk ka person që gjatë jetës vetë nuk e ka pas ndjenjën e aritmisë, themi, sepse nëse vrapojmë dhe nuk kemi kondicion mjaftueshëm ose nëse i qasemi një aktiviteti fizik dhe dëshirojmë të arrijmë ato targete shumë shpesh, kemi me pas një ndjenjë trahjeve të shpejta. Domethënë besoj secili nga ne, një gru shtatzane gjatë shtatzanisë për shembull, mund të ketë rrahje të shpejta, një person i cili ka lodhje kronike, ka ndjenjën e pagjumësisë, ka frikën, ka ankthin, ka me pas një ndjenjë të takikardisë ose rrahjeve të shpeshta, po edhe këto në termin e gjanë konsiderohen si aritmi ose çrregullime të ritmit. Po këto disa prej tyre janë fiziologjike, disa nuk janë fiziologjike, po janë të lehta. Kur flasim për aritmit si smundje, zakonisht flasim për aritmit të cilat kanë potencialisht partin me vete rrisqe të mëdha dhe parazgjithash ato të cilat e bëjnë pacientin të prirur për vdekje të papritur kardiake. Dhe këtu kryesisht flasim për sindromat e ndryshme të preeksitimit, flasim për çrregullimet ventrikulare të ritmit dhe flasim edhe për fibrilacionin atrial, që është aritmia absolutisht më e shpeshtë, e cila për pasojë ka edhe goditje në tru ose stroke-un. Domethënë mendohet që gati në gjitha vendet e Bashkimit Evropian, në gjithë Bashkimin Evropian ka rreth 1 milion stroke ose 1 milion goditje në vit dhe numri i tyre është jashtëzakonisht i madh në nivel bote dhe diku rreth 20%, pra 1/5 e atyre shkaktohen nga fibrilacioni atrial. Dhe nga kjo del shumë e rëndësishme që t'i kushtojmë rëndësi edhe aty në çrregullimeve të rrahjeve të zemrës që ne i vrejmë dhe të lajmërohemi te mjeku, të bëjmë incizime me EKG momentale dhe me EKG afatgjata Holter, madje sot fal teknologjisë kemi mundësinë e monitorimit të ritmit të zemrës edhe me pajisje elektronike të tilla si orë të mëshme ose smartwatch, të cilat kanë aplikacione për EKG dhe mundën në kohë reale me incizu të paktën në një derivacion një ritmin e zemrës. Të gjitha këto e kanë bërë aq lehtë diagnostikueshme këto probleme. Kur është fjala të diagnoza, kurse pyetja ju shtrihet për matutje edhe te trajtimi i këtyre pacientëve, edhe në fushën e trajtimit ka një avancim. Pra sot kemi mjaft barna, të cilat i adresojnë dhe i trajtojnë mirë këto çrregullime të ritmit. Sigurisht ndonjëherë nuk janë të mjaftueshme, ndonjëherë terapia me barna fatkeqësisht nuk është e i përmbush nevojat e menaxhimit mjaftueshëm këtyre çrregullimeve të ritmit, por kësaj terapie me barna i bashkangjitet edhe terapia me device ose me pajisje elektrike në raste të caktuara, pra edhe në vendin tonë fatmirësisht sot implantohen pajisje të cilat kanë për qëllim normalizimin e ritmit të zemrës, qoftë për të rrahjet e ngadalshme për bashkëpejtimin e mjaftueshëm këtyre, për shembull të bloqet, të bradikardit, vendosim ato që quhen hapshënues artificial ose që edhe populli njeh me termin pacemaker, bateritë në zemër kushtimisht, po kemi edhe bateri më të avancuara në zemër që janë më tepër se pacemaker, që i përdorim të çrregullimet ventrikulare të tilla si defibrilator të implantueshëm, që në gjuhën mjekësore dhe ndërkombëtare quhen ICD, CRT dhe të tjera. Dhe së fundi në vendin tonë, siç thash me hapat e vegjël, kemi filluar edhe këtë pjesën e intervenimeve ose ablacionin, djegjen e indeve të cilat janë përgjegjëse ose qelizave që janë përgjegjëse për një ritëm jo normal të zemrës. Dhe këto fillimisht po i bojmë të çrregullimet supraventrikulare të ritmit që prekin kryesisht mosha 3-ja, të tilla si AV nodal oriented tachycardia ose AV oriented tachycardia që munden mu shfaq në kuadër të sindromave të preeksitimit ose të kalimit në impulsit në një rrugë jo normale, ku impulsi kalon më shpejt se që duhet, por edhe pjesën e aritmive më komplekse supraventrikulare, si që janë flateri atrial, dhe në të ardhmen e afërt besoj që do të fillojmë edhe me fibrilacionin atrial, që është problematika numër 1, sa i përket vëllimit të pacientëve që kanë, e cila prek kryesisht moshat e vjetra, por fatkeqësisht kemi edhe mosha 3-ja. Dhe krejt për ta përmbledh gjithë këtë që thash, pra ka me modalitetet ndryshme, të cilat sot i kemi në dispozicion si profesionist shëndetësor, duke filluar nga metodat e thjeshta si EKG-ja deri te studimi elektrofiziologjik që bëhet në qendrën klinike universitare vitet e fundit, që përmbushin komplet spektrin e diagnostikimit këtyre patologjive, dhe po ashtu kemi në dispozicion edhe trajtimin e pacientëve duke filluar nga këshillat që janë të domosdoshme në lidhje me modifikimin e stilit të jetës dhe modifikimin e faktorëve të rrezikut që predispozojnë për aritmi të këta pacient, deri të barnat e shumta, vendosja e pajisjeve të implantueshme të zemrës dhe ablacioni si metoda e fundit ose në këtë vazhd trajtimi të këtyre pacientëve. Çfarë ndodh me pacientët që nuk e trajtoni aritmi siç duhet? Cilat janë rreziqet edhe komplikimet? Pacientët të cilët nuk e trajtojnë ose e injorojnë ose nuk e njohin se kanë një aritmi potencialisht rrezikshme për jetën,
mund të psojnë edhe vdekjet papritur kardiake, po prapë nuk dua të kjo përqindje e këtyre pacientëve të cilët janë të prirur për vdekjet papritur kardiake sigurisht është i vogël fatmirësisht, por ne asnjëherë nuk e dimë në mesin e atyre pacientëve që ankohen cilët janë ata që vërtet duhet të kemi kujdes veçantë. Dhe kjo është arsyeja pse pacienti i cili ka palpitacione, pacienti i cili ka pas krizë të vetdijes ose humbjen e ndjenjave, përveç ekzaminimeve të përgjithshme mjekësore, duhet i drejtohen edhe kardiologut e në mënyrë të veçantë specialistit të ritmit.